Shumica janë në distancu pak njerëzit. Si shes një si në fshatë, si në... Po shumica unë kanë full. Por që në, po ma kshas në po... Ma asë nuk flasin për mua asë kur gjonë. Zguzem e thokë kur gjë. Sëpse nuk kam zemë e mi vladit, i ka njëri që është si përfajshë. Një materiale veç në bathje, në lirë 200 euro këmë posë për tyne, njerë edhe në pandemi, fund, sash, pandemi kërke pandemi e 2020, me kam prunë një pakë. Bot po sillen lufta të ndryshme për shkak. Tash edhe për Ukrainë njerëzit mendojnë shkëtë të tinë mund në shtetet e tjera por thjesht vendimet më marr edhe mos më marr emocionalisht. Asgjë mos më mendu, më marr vendim emocionalisht. Edhe mos ndikoj me pjetjerve. As pe depresionit, as pe kushtet tona të vështira që kemi, as pe kriza materiale që kemi, kështu me menu pasojat mas pare.